Mirëmbrëma të nderuar të shkues, nisim edicionin qendror të lajmeve. Do të keni mundësi të hini me trejat më të fundit nga vendi rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak, Enver Bytyçi, drejtori ekzekutiv i Institutit të Studimeve të Evropës Juglindore, do t'i ftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetarës Klara Dervishi. Edhe ishte për ndjekurit kanë vendosur të hynë në grevë urie. Gjatë paraditës së sotme, teksa shpallën edhe 5 kërkesat e tyre ishte për ndjekurit u përleshën me policinë për shkak se këta të fundit nuk lejuan ngritjen e çadrave përpara parlamentit. Në mbështetje të përfaqësuesve të të burgosurve politik ishin edhe deputet të opozitës. Bravo! Të përndjekurit politiku përplasën me policin gjatë përpjekjeve për të instaluar tendën e grevës uris pranë selisë së parlamentit. Në mbështetje të përfaqësuesve të të burgosurve politik ishin edhe deputetë të opozitës. Mbështesim kauzën e tyre dhe kjo është e pa imagjinueshme që mbas 24 vjetësh të rikthehet Enver Hoxha, simbolit e komunizmit, dhe përndjekurit politik të dhunohen se duan protestojnë kundër simboleve të komunizmit. Nuk lejohen protesta, greva urisë është e drejtë. Policia nga mbrojtëse del dhunuse. Po dhunon përndjekur politik që fituan lirin pare se 4 vjetësh. Ndërkohë të përndjekurit politik edhe pas konfrontimit me policinë vendosën të ngren tendën, ku kanë paralajmëruar mbajtjen e grevës uris. Më herët, kryetari i Partisë të Drejtave të Mohuara Fatmir Hoxha publikoi kërkesat e grevës me shtyrë dhe distancimi politikës nga diktatori Hoxha dhe dënimi i krimeve të komunizmit. E para, dëshpërblim total për të gjithë ata që kanë status politik dhe u takon dëshpërbimi brenda 2 viteve, dhe që janë të gjallë. Rikthimin e administratës shtetërore të gjithë ata fëmijë burgosës për ndikur politik që janë pushuar padrejtisht me një hershëm. Shtimin e dëshpërbimit dhe ata që kanë bërë vitet e internimit të njëjen. Të rihapen dosjet me një herë që kanë ngelur pezull Ministrinë e Drejtësisë si pasojë e burokratizmave dhe urrëties klasore që ka sot politika shqiptare. Të dënohet figura e kriminalit Enver Hoxha, dhe dhe dali jashtë ligjit Partia Komuniste, e cila është rreziku më i madh për Shqipërinë. Ndërkohë, para godinës së kryeministrisë po zhvillohet prej një jave greve aurisë në punësve publik të larguar nga administrata. Partia Demokratike kërkon hetim parlamentar për emrimet e paligjshme në administratë. Zyrtari i prefekturës jep dorëheqjen pas denoncimit të opozitës. E teksa greva urisë të larguarve nga puna vijon në ditën e 8 të saj, Partia Demokratike ka depozituar një kërkesë pranë kryesisë së kuvendit për krijimin e një komisioni hetimor, por kësaj herë për emërimet e paligjshme të punojësve në administratë. Ka qenë deputeti demokrat Eduard Halimi, i cili në një dalje publike shprehet se në administratën e qeverisë së re janë punësuar njerëz të lidhur ngushtë me narkotrafikun. Një kërkesë për kryerjen e një hetimi, e një ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar, i cili do të hetoj ligjshmërinë e emërimeve në administratën shtetërore prej datës 15 shtator 2013 deri në datën e sotme. Në administratë dyshohen se janë emëruar njerëz të cilët kanë lidhje me politikën dhe aq më keq dhe aq më rënd ku kanë lidhje me veprimtari kriminale, sidomos dhe me trafikun e drogës. Më herët Partia Demokratike denoncoi një tjetër rast ku një person me precedent penal është emëruar në prefekturën e Tiranës. Gerhard Gjashta është dënuar fillimisht nga gjykata e shkallës së parë në Greqi me 16 vite burg. Më pas, gjykata e apelit në Greqi në vitin 2004 ka vendosur dënimin me 10 vite burgim me akuzën e mbajtjes dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Ndërkohë, në një reagim të prefektit të Tiranës njoftohet se përgjegjësi i sektorit të shërbimit mbështetës nën presionin politik ka kërkuar dorëheqjen dhe do të kallëzojë Partinë Demokratike për shpifje. Të drejtat e fëmijëve marrin vëmendjen e politikanëve, ndërsa kërkohet më shumë për të ardhmen e të vegjëlve tanë, të drejtat e fëmijëve bien në çarkun e ngjarjeve të ditës. Dhuna është një fenomen që vazhdon të jetë prezent edhe në familje. Fëmijët nuk dinë se ku të drejtohen në rast dhune dhe në shumicën e rasteve nuk njohin mekanizmat apo njësitë e mbrojtjes së fëmijëve. Tashmë është bërë zakon që në data të caktuara sallat e kuvendit të mbushen me gra të rinj. Ndërsa sot në kuadër të një qershorit ishin fëmijë nga zona të ndryshme të vendit. Duhet kuptuar se deputetët e sotëm i kishin lënë vendin së ardhmës. Fëmijët hynë në tembullin e fjalës së lirë, por nuk ndihen mirë kur në ekran dëgjojnë të shara, kërcënime dhe baltosje nga klasa politike. Në emër të së ardhmës, ata kërkuan siguri dhe të mos përdoren si dekor, por si një presion pozitiv që politikanët u bën më të përgjegjshëm. E ardhmja do t'i gjykojë të gjithë, përfshirë edhe premtimet që morën sot.
Fëmijët shqiptari shqetëson mungesa e një edukimi cilësor, braktisja e shkollës, dhuna fizike ndaj tyre, diskriminimi i bashkëmoshatarëve rom dhe egjiptian, mungesa e kujdesit shëndetësor, e drejta e tyre për pjesëmarrje, e të tjerë. Koma nuk ka një sistem i cili përmbush nevojat për një arsim cilësor. Dhe gjëja më shqetësuese është braktisja e shkollës. Përse i përket çështjes së kujdesit shëndetësor, e cila është një çështje tjetër, shpeshherë duhet të paguajn para shtesë, edhe pse mund të paguajnë sigurimet, dhe shumë fëmijë nuk mund ta kenë këtë mundësi. Roli i fëmijëve në vendimmarrje për të mbrojtur të drejtat e tyre. Ky ka qenë thelbi i mbledhjes së Komisionit për çështjet sociale, një seancë dëgjimore ndryshe, ku i pranishëm ishte kreu i Kuvendit Ilir Meta, i cili theksoi si teje të rëndësishëm rolin e fëmijëve në vendimmarrjen e politikës për një demokraci cilësore dhe shoqëri të shëndosh. Për patën konsiderat fjallën e fmive në vendimarjet e politikës dhe vendimarjet e shoqërison në përgjësi, do t'i shërbej rritjes të vëmëndjes të parlamentit, të qeveris, të gjithë institucioneve, të shoqërisë civile, ndaj drejtat të fmive. Kryetarja e këti komisioni, deputetja demokrate Albana Vokshi, dërsa theksoj se mbrojtja e të drejtave të fëmive duhet të jetë agenda e politikës, soli në vëmendje prindërit të cilët janë në grevurie, për shkak të pamundësis për të mbrojtur të drejtat e fëmive të tyre. Pak metra lartë nesh, nëna dhe babalari janë gujuar në një grevurie, të larguar nga puna nuk mbrojnë dot të drejtën themelore të fëmive të tyre. Bashkëpunimi i Shqipëri-Zvicër ka qenë fokus i një takimi ku i pranishëm ishte edhe kryeministri Edi Rama. Gjatë fjalës së tij, kreu i qeverisë njoftoi se për Shqipërinë janë ofruar 22 milion franga zvicerane për investim në 4 fusha të rëndësishme dhe më saktësisht në sektorët e decentralizimit, zhvillimit ekonomik, infrastrukturës urbane dhe energjetike, si edhe shëndetësisë. E ka cilësuar sfidë të paqes kryeministri Rama integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian në një kohë kur shumë vende duan të dalin nga eurozona. Sfidë e cila për Shqipërinë është pikë së pari ekonomike dhe sociale, duke lënë të nënkuptohet kërkesa për mbështetje nga Zvicra në kuadër të lobimit për statusin Rama u shprese, nuk e di se sa është bërë Shqipëria për Zvicrën, po Zvicra nuk do ishte në kampionat botror pa shqiptarët. Pati edhe politikanë guximtarë që e deklaruan që do ta bënin Shqipërinë si Zvicra. Tani nuk e di se sa është bërë Shqipëria si Zvicra, po jam i sigurt që Zvicra do ishte në kampionat botror pa shqiptarët. Na duhen zviceranët. Jo për të shkuar nga mërat botëror, për të ngjitur pak më lartë në renditjen botërore të perceptimit. Zvicra do të ndihmojë Shqipërinë në disa fusha si shëndetësia, decentralizimi, infrastruktura urbane, energjetika si dhe zhvillimi ekonomik, ndihmë e cila do të shtrihet edhe në reformën administrativo-territoriale. Shefi i diplomacisë shqiptare ka kërkuar nga prokuroria të hetojë mbi firmëtarët e marrëveshjes së kufirit detar me Greqinë gjatë raportimit në Komisionin e Jashtëm. Ndërkohë që në lidhje me ecurinë e integrimit, Bushati shprehu bindjen se përfundimi vjen pas vlerësimit të raportit mbi statusin kandidat. Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati i ka bërë sot thirrje prokurorisë për të hetuar mbi firmëtarët e marrëveshjes së fundit mbi Greqinë për ndarjen e kufirit detar. Ministri Bushati ka deklaruar se pakti detar i vitit 2010 ka cënuar rënd interesin kombëtar. Kjo është një çështje që derisa është rrëzuar në thelb dhe në procedurë nga ana e gjykatës kushtetuese, meriton që të shqyrtohet nga ana e prokurorit përgjithshëm, rase kemi element të veprës penale për nënshkruesit e marrëveshjes. Dhe më pas i takon prokurorit përgjithshëm të thojë opinionin publik shqiptar në rase kemi element të veprës penale apo jo. Kemi hetuar mënyrën se si është bërë negocimi që jo thjesht ka dëmtuar interesin kombëtar, por ka vendosur Shqipërinë në një pozitë delikate edhe me partnerë tjerë nga pikpamja administrative. Bushati konfirmoi zgjedhjen e problemeve për çështjen e toponimeve. Sipas tij, deri në fillim të vitit të ardhshëm, shtetasit shqiptar nuk do të kenë asnjë problem në pikat kufitare me shtetin. Bushati ka deklaruar se po negociohet me firmën që prodhon pasaportat, që ajo të marrë përsipër mbulimin e shpenzimeve për ndërrimin e tyre me ndryshimet e reja. Në lidhje me çështjen e marrjes së statusit të vendit kandidat, Bushati deklaroi se pritet raporti i Komisionit Evropian për marrjen e statusit të vendit kandidat. Anglia, Franca, Danimarka, të cilat kanë pasur përmbysje të votimeve tyre pardje, ishin tre nga vendet që na vënë vetëm. A ka arsye që ky rezultat i zgjedhjeve për Parlamentin Evropian të ketë impakt për ne në qershor? Pjesa kryesore do të varet nga raporti që do të prodhojë Komisioni Evropian. Në Francë
duket që Fronti Nacional ka i politik qartë dhe duket që ka ecur përpara dhe me propozime konkrete qoftë edhe për tërheqjen e Francës e tjerë e tjerë dhe mbetet shihet se si do të reagojë, politika franceze në këtë drejtim. Me 15 prill 2010 gjykata kushtetuese zbardhi vendimin lidhur me marrëveshjen e përcaktimit të kufirit detar me Greqinë. Gjykata jepte 113 argumentat e saj ligjore pse vendosi shfuqizimin si antikushtetues të paktit shqiptaro-grek. Marja statusit kandidat dhe integrimi më tejshëm i Shqipërisë në Bashkimin Evropian ka qenë fokusi i një takimi me sekretarit të Partisë Demokratike dhe drejtorit të përgjithshëm për çështjet politike në Ministrinë e Jashtme suedeze. Po gjatë ditës së sotme, Basha priti në një takim me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Aleksander Arvizu, të cilit i deklaroi se aksioni opozitar nuk do të ndikojë në marrjen e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha priti në një takim ambasadorin e Shteteve të Bashkuara në Tiranë Aleksander Arvizu. Basha ndau me ambasadorin shqetësimin për trafikun e drogës nga Shqipëria drejt vendeve të Bashkimit Evropian, duke theksuar se për opozitën shqiptare është papërgjegjshmëria e kësaj majorance dhe e kryeministrit Rama arsyeja për degradimin e situatës së drogës në këto nivele. Gjatë takimit u diskutua edhe për incidentin e dieshëm në Kuvend, ku disa deputetë degeneruan në dhunë fizike. Kryetari i Partisë Demokratike pati një tjetër takim në të cilin priti drejtorin e përgjithshëm për çështjet politike në Ministrinë e Jashtme suedeze, Torbjörn Solstrom, të cilit i kërkoi të mbështesë Shqipërinë për marrjen e statusit të vendit kandidat. Shqipëria, sipas liderit të Partisë Demokratike, i plotësoi kriteret e kërkuara nga Komisioni Evropian dhe ato janë certifikuar ndaj statusi i vendit kandidat është i merituar dhe nuk ka arsye të mos jepet. Basha i shprehu zyrtarit suedez shqetësimi që ka krijuar në vend shkarkimi masiv i nëmpuzve të administratës pa motive ligjore. Përfaqësuesi i diplomacisë suedeze është takuar edhe me kryetarin e kuvendit Ilir Meta. Kryetari i kuvendit shpreu mirënjohjen për mbështetjen e hapur dhe të pakursyer të Suedisë në kuadër të procesit të integrimit evropian dhe theksoi se qeveria shqiptare është e vendosur të avancojë në rrugën e nisur të reformave dhe në luftën kundër korrupsionit për të afruar vendin me standardet evropiane. Në këtë drejtim, Meta vlerësoi angazhimin dhe asistencën suedeze në mbështetje të reformës administrative dhe territoriale. Opozita braktis komisionet parlamentare në shenjë proteste ndaj dhunës së ushtruar ndaj deputetit Partisë Demokratike Gens Trazimir. Nga ana e tij, deputeti socialist Xhemal Qifalia seroi sot përplasjen në ndodhur dje në korridorit e kryesisë së kuvendit me deputetin e PD-s Gens Trazimirin. Përplasjet fizike mes deputetëve të majorancës dhe opozitës janë kthyer në qendër të diskutimeve në Komisionin Parlamentar për Sigurinë Kombëtare. Opozita pasi ka denoncuar dhunën e ushtruar ndaj deputetit demokrat Gent Strazimiri, mbraktisi mbledhjen e komisionit. Ka qenë ish ministri i Brendshëm Flamur Noka, i cili tha se nuk pajtohemi me dhunën, teksa akuzoi kryeministrin Edi Rama për këto akte. Është e papranueshme në konceptin ton që kreu i kartelit që qeveria të tentoi me çdo formë, qoftë edhe fizikisht, të mbyll gojën opozitës. Pas këtyre deklaratave, opozita bojkotoi mbledhjen, ndërkohë deputeti i Partisë Socialiste Xhemal Qefalia mohoi të ketë pasur dhunë mbi deputetin Gent Strazimiri, duke deklaruar se këtij të fundit ju kërkua shpjegime pse përmendi emrin e tij në komision. Qefalia tha gjithashtu se do t'i drejtohet prokurorisë për të denoncuar fyerjet që sipas tij janë bërë nga deputeti demokrat Strazimiri. Zotërisë të fjalë është komunikuar në mënyrë tepër normale dhe është bërë një pyetje rutinë, gjë për të cilën ai ka folur në parlament në komisionin e ligjeve dhe ne nuk kemi qenë prezant. Zotria ka qenë irrituar, ka qenë nervikosur, ka ngritur zërin më shumë se duhet, ka ndërhyrë punojësit e gardës dhe çdo gjë ka kaluar në normalitet. Në lidhje me situatën e krijuar ka reaguar dhe kryetari i komisionit të sigurisë Spartak Braho, i cili u shpreh se deputeti i Partisë Demokratike Gent Strazimiri nuk ka probleme vetëm me deputetët, por edhe me ambasadorin amerikan. Strazimiri dashur Paulin, nuk ka probleme vetëm me deputetët, ka probleme edhe me ambasadorin amerikan. Pas braktisjes së komisionit, majoranca vijoi e vetë me diskutimet për projekt ligjin, për autoritetet dhe pushtetet e drejtimit dhe të komandimit të forcave të armatosura. Kryepranimshme për të raportuar ishte ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli. Sipas ministres, nga projekt ligji nuk preken në asnjë rast kompetencat e presidentit të Republikës, teksa shtoi se ligji në fjalë do t'i bëjë forcat armatosura më eficiente me vendet anëtare. Ministria e Industrisë deklaron se ka gati edhe ndryshimet ligjore për reformimin e sektorit minerar. Pritet ndryshime në drejtim të zonave minerare dhe garancive bankare. Një nga sektorët më të përfolur për informalitet do t'i nënshtrohet reformave me propozim të Ministrisë së Industrisë.
Ka qenë ministri Damian Gjiknuri, i cili ka deklaruar sot se janë gati ndryshimet përkatëse, të cilat në thelb kanë saktësimin e zonave minerare dhe kohën e paraqitjes së garancive bankare. Ndryshimi i dëmundshëve sipërfaqeve të zonave minerare, një proces i cili ka ndotur në zonë gri mes ligjit dhe paligjit dhe tash duhet të normohet pasi ka qenë një fenomen jo i rregulluar dhe shpeshherë ka qenë prej abuzimeve. Përcaktimi i zonave minerare, të cilat do të licencohen për aktivitet minerar, kërkim zbulimi dhe shfrytëzimi. Ndryshimi i zërit katastral për sipërfaqet licencuar të aktivitetit minerar. Kemi ndërhyrje që ka të bëjë me garancitë financiare për investimet. Ky amendim parashikon çlirimin e subjekteve nga pagesa e garancisë pas përfundimit të periudhës së investimit. Krahasaj, Gjiknuri është ndalur edhe në një tjetër problematik, e cila ka dëmtuar edhe buxhetin e shtetit, që janë detyrimet e pashlyera nga firmat që kanë marrë në shfrytëzim minjerat. Pak kohë më parë, Ministria e Industrisë deklaroi se ka gati edhe planin për mbytyjen e minjerave të cilat janë në rrezik për jetën e qytetarëve dhe që janë jashtë funksionit. Kreu i shtëpisë Bardh ka deklaruar gjatë një fjalimi në Akademinë Ushtarake West Point se politika e jashtme duhet të jetë lidhur ngushtë me aleatët e saj. Ai premtoi edhe një fond prej 5 miliardësh në luftën kundër terrorizmit. Politika e jashtme e Shteteve Bashkuara të Amerikës do të jetë lidhur ngushtë me aleatët e saj e shvendit. Kështu ka deklaruar presidenti amerikan Barack Obama në fjalimin e tij në Akademinë Ushtarake West Point. Kreu i shtëpisë Bardh theksoi se Shtetet Bashkuara të Amerikës do të udhëheqin sërish, por do të shmangin gabimet e kushtueshme të së shkuarës. Gjatë fjalimit të tij, Obama njoftoi dhe për fondin prej 5 miliard dollarësh për antiterrorizëm dhe premtoi se Shtetet Bashkuara nuk do të krijojnë armiq. Kërcënimi më i madh për Shtetet e Bashkuara të Amerikës vjen nga terrorizmi. Fondi prej 5 miliard dollarë do të kontribuojë në ndërtimin e kapaciteteve dhe do të ndihmojë fqinjet e Sirisë, Jordanisë dhe Libinë, Turqin dhe Irakun, si shtete që kanë refugjat nga Siria të përballen me terroristët. Presidenti amerikan shtoi se forca ushtarake do të përdoret vetëm kur të shtrenjen të gjitha mundësitë tjera. Vetëm për shkak se ne e kemi çekiçin më të mirë, nuk do të thotë se secili problem është një gozhd. Obama shtoi se Shtetet e Bashkuara i kanë larguar trupat nga Iraku, po i vjen fundi luftës në Afganistan, ndërsa premtoi se do të ngrihej mbështetjen për opozitën ndaj presidentit Bashar al-Assad në luftën në Siri. Dhe pas ti bloku me lajme nga bota, ndjekim tani një blok tjetër me lajme nga kronika. Nuk ka trupa çeçen përkrah separatistëve pro-rus në Ukrainë. Kështu ka deklaruar kreu i Çeçenisë Ramzan Kadyrov. Sipas Kadyrov, çeçenitë vetëm që veprojnë në Ukrainë janë ato të personelit civil. Edward Snowden, ish kontraktor i agjencisë amerikane në USA, ka deklaruar në një intervistë për NBC se është servitur si spion dhe si specialist i mbikëqyrjes elektronike. Ai u dhifosh zëra se ka qenë vetëm një analist i nivelit të ulët. Snowden theksoi se ka punuar në misione të fshehta jashtë Shteteve Bashkuara të Amerikës për CIA dhe në USA. Londra është kryeqyteti i kokainës. Sipas një studimi, monstrat e marra nga ujërat e zezat të qytetit tregojnë se kokaina ka një përdorim shumë herë më të gjerë krahasuar me Parisin apo Amsterdamin. Të dhënat e tyre tregojnë gjithashtu se dy herë më shumë britanikët vdesin nga mbidoza në krahasim me pjesën tjetër të Evropës. Aktivistja e drejtave të njerëzit, poetja autoria Maya Angelou, është shuar në moshën 86 vjeçare. Ajo është ndëruar me më shumë se 50 çmime, duke përfshirë dhe medaljen prezidenciale të lirisë dhënë nga presidenti amerikan Barack Obama. Sa po ndoqëm një blok me lajme shkurt nga bota pra zhvillimet ndërkombëtare në vetëm një minutë dhe ndërkohë do të ndjekim lajmet kryesore të kronikës gjatë ditës së sotme. Hiqet pezullimi mbi gjyqtarin Ken Dhima, i akuzuar nga inspektorati i lartë i deklarimit të pasurive për fshehje të pasurisë. Vendimi është dhënë nga apeli Durrësi duke anulluar vendimin e dhënë nga gjykata e shkallës së parë. Ken Dhima ushtron detyrën e tij në gjykatën e Vlorës, bashkë me të është akuzuar edhe bashortja, gjyqtarja Klorinda Çela, për të cilën ende nuk ka një vendim gjykate. Komandanti i Brigadës Logjistike të Forcave të Armatosura, Syria Gjoka, i akuzuar për abuzim me detyrën, është liruar sot nga gjykata e apelit të Vlorës. Ai është akuzuar se në kundërshtim me ligjin dhe pa miratimin e strukturave eprore, ka nxjerrë urdhrin për shkatrimin e të paktën 7 objekteve në pronësi të Forcave të Armatosura. Merret në mbrojtje qyqtari i kërcënuar nga i pandehurit Dritandajti, pas publikimit të disa fotove të pretenduara të vajzës së qyqtarit Idris Mulkurti në katën e kunatin e Dritandajtit,
Policia blindoi banesën dhe mori në mbrojtje edhe familjen e gjyqtarit. Një reagim të ashpër ka pasur pas së ngjarjeje edhe nga vetë gjykata e krimeve të rënda, që e cilëson rastin si shumë të rënd edhe e kërkon mbrojtjen e trupës gjyqësore. Vim të imet e tjera materiale, ka marrjet qendra kulturore e fëmijëve në qytetin e Lezhës duke zhvilluar aktivitete të ndryshme. Instrumentist, këngëtar, piktor dhe të tjerë fëmijë të talentuar kanë performuar në një aktivitet të organizuar posaçërisht për ta. Kamariet qendra kulturore e fëmijëve në qytetin e Lezhës duke u zhvilluar aktivitete të ndryshme. Instrumentist, këngëtar, piktor dhe të tjerë fëmijë të talentuar kanë performuar në një aktivitet i cili është pritur mirë për nga realizimi. Sipas drejtorit arsimit në qytetin e Lezhës, Bardok Pulej, ky është vetëm fillimi, ndërsa së shpejti fëmijët do të kthehen edhe salla të tjera. Sot qyteti ka fituar një sallë të vogël, kjo s'ka qenë kur sallë koncertesh, por me punën që kanë bërë Salvadori me punësit e qendrës kulturore, e kanë kthyer këtë mini sallë që do të shërbejë vazhdimisht për prerjen e nxënësve. Qendra kulturore e fëmijëve do të jetë vendi ku fëmijët e qytetit Lezhës do të gjejnë gjithmonë njerëz që do t'i presin për të ushtruar talentet e tyre. Nga ana e saj, përgjegjësia e artit Albana Përvathi theksoi se po punohet për të zgjeruar edhe më tej këto aktivitete. Kjo është emisioni i qendrës kulturore e fëmijëve për të afruar sa më shumë nxënës talentuar, për të punuar sa më shumë ata fëmijë, se kjo është qëllimi final. Pastaj aktiviteti është qëllimi final, por kjo vjen pas një pune gjatë dhe dëlloshme. Dhe duhet dini një gjë që kjo është vetëm fillimi. Në qendrën kulturore fëmijëve do të jepen sa më shumë aktivitete. Aktivitete të tilla u kanë munguar fëmijëve në qytetin e Lezhës, ndërkohë rikthimi i qendrës kulturore të fëmijët është një institucion që argëton dhe identifikon talente të rinj. Dasma është një ëndër për çdo çift të ri, por shpenzimet për të realizuar këtë ëndër nuk kanë të mbaruar. Materiali në vijim do të na njohë me 20 dasmat më fantastike të ndodhura ndër vite. Data 25 ka qenë dita e celebrimit të martesës së Kanye West me Kim Kardashian. Nëse mendoni se dasma e tyre është më ekstravagantja e të gjitha korave, e keni gabim. Ja cilat janë 20 prej tyre, të cilat do t'ju bëjnë që të ndryshoni mendim. Louis 16 dhe Marie Antoinette, martuar në vitin 1770, çifti që njihen për modesti e kursim në dasmën e tyre, tuan 5000 nga miqtë e tyre më të ngushtë. Fustani ishte i thjeshtë dhe i mbuluar vetëm nga diamant. Mbreti Ludwig dhe mbretëresha Therese janë martuar në vitin 1810. Ceremonia e dasmës përfshiu gjithë qytetin për një ditë të tërë. Ky festim doli aq i suksesshëm sa u vendos të festohet çdo vit dhe quhet Oktoberfest. Mbretëresha Elizabeth dhe princi Filip në vitin 1946. Dasma e çiftit u transmetua në radio për 200 milion dëgjues, ndërsa të pranishëm ishin 2000 të ftuar. Fustani i nuses kishte 10.000 perla e bishti i tij ishte 4.5 metra i gjatë. John Kennedy dhe Jackie Kennedy janë martuar në vitin 1950. Në ceremoni kishte aq shumë të ftuar sa çiftit u desh 2 orë për t'i dhënë dorën të gjithëve. Fustani i Jackit ishte më i bukur i asaj kohe. Princi Ranier dhe Grace Kelly në vitin 1956, një event që nuk ishte ndodhur asnjëherë, një princ që martohet me një yll Hollywoodi. Imagjinoni sikur kjo të ndodhte sot. Roman Polanski dhe Sharon Tate. Dasma ishte një eveniment modern, mbushur me më të famshmit e viteve 60. Ceremonia u pasua me një parti në shtëpinë e Playboy. Sly Stone e Katie Silva 1974. Ata u martuan para 21.000 fansave të Stone, të veshur të gjithë si çifti me ngjyrari. Prince Charles dhe Lady Diana janë martuar në vitin 1981. Dasma u ndoqi nga 750 milion njerëz në të gjithë botën, e ky shënohet si eventi më i madh në histori. Elizabeth Taylor dhe Larry Fortensky janë martuar në 1991. Taylor ka pasur e disa martesa të tjera, por kjo martesë mbahet mend pasi u zhvillua në fermën e Michael Jackson. Mariah Carey dhe Tommy Mottola në vitin 1993. Ajo kishte një tort me 6 kate dhe 50 vajza të vogla që mbanin lulet. Celine Dion dhe Rene Angelit janë martuar në 1994. Ajo çka e bëri interesante dasmën me menaxherin Rene është një vello prej 20.000 kristalesh në kokën e saj. Liza Minnelli e David Guetta njihen si një nga dasmat më ekscentrike pasi kishte të ftuar gjithë hyjet më të famshëm të Hollywoodit. Catherine Zeta-Jones dhe Michael Douglas, tesat e dasmës ishin ekskluzive dhe të shkruar me një bojë të padukshme, në të cilat u përdorën holograme. Hotel Plaza ishte rrethuar nga 500 policë për të ruajtur sigurinë. Marilyn Manson dhe Edita Von Teese janë martuar në vitin 2005. Në këtë ceremoni të vogël, mbajtur në një kështjell në Holland, Dita veshi një fustan ngjyrë vjollcë nga Vivian Westwood. Donald Trump dhe Melania Knaus janë martuar në 2005, shampanjë kristal, havjar, karavidhe e tortë me çokoladë.
ishin të pranishme në pritjen degadente. E gjitha kjo tipike e Trump. Tom Cruise dhe Katie Holmes, Andrea Bocelli këndoi serenata në një kështjellë në Itali. Will Smith, Jennifer Lopez e gjithë familja Beckham ishin të pranishëm mes të ftuarve. Katy Perry e Russell Brand janë martuar në 2007. Të ftuarit special të dasmës së tyre ishin dhjetra elefant. Joel Madden dhe Nicole Richie në dasmën e tyre kishin gjithashtu elefant dhe Richie ka ndruar tre fustane në usërie. Prince William dhe Kate Middleton në 2011 kanë ngelur në kujtesën jo vetëm të Europës, por dhe për te oqeanit në Amerikë. Kim Kardashian dhe Chris Humphries në 2011. Edhe pse zgjati vetëm 72 ditë, ajo njihet si një ceremoni madhështore. Të nderuar shikues, dhe me këtë pamje mbyllim edicionin lajmesh. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Ndërkohë, në këtë dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelizuan.al ku mund të na ndihni si gjithmonë për të rjat më të fundit. Këtu ndamë bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.